Ne kemi ekipe trajnuese në Mbretërinë e Bashkuar, që si pjesë e një aktiviteti që quhet operacioni Interflex, dhe që është një operacion ku janë rreth 12 shtetet të NATO-s që realizojnë trajnim për trupat e Ishte Ukrainës. një reputacion shumë i madh për forcën e sigurisë Kosovës, për Kosovën si shtet. Ideja tash jashtëzakonisht është duke u vlerësuar se si FSK-ja i aftëson ushtarët e Ukrainës, të cilët minjëherë nga i aftësim shkojnë në vijat e frontit. Po dhe nga letrat që po marrim në vazhdimsi nga pola britanike, me të vërtet pamburrje, mund them që ato fjalit që shkruan ato letra janë në superlativ edhe emocionuese për performancën e pjesëtarëve tonë. Janë ndër njësitë më të dalluara që po realizojnë këto trajnime, njësitë e Forcës së Sigurisë Kosovës, dhe kjo normalisht lidhet edhe me atë që diskutuam deri më tani, se ne kemi ndërtuar një forcë më të vërtet kredibile, një forcë të trajnuar, të gatshme, edhe pse në një vend ku buxheti normalisht ka qenë i vogël, kushtet nuk ka qenë që ne të kemi një ushtri model, mirë po kemi arritur që të bëjmë njësi modele, cilat po vlerësohen lart. A çmoni këtë përpjekje, ministër, besoj se po, pyetje po bëj, të miqve ndërkombëtar të Mbretërisë Bashkuara e këtyre, sepse gjithë kjo është reputacion për një ushtri që po bëhet me çdo standard, duke qenë kontributor bashkë me aleatët në luftën në Ukrainë. Çfarë mesazhi kjo për FSK-n? Unë besoj që pikë spori, kjo është qasje e cila ne duhet na bëj edhe më të përgjegjshëm, edhe më të ndërgjegjshëm për besimin që jo vetëm populli i Kosovës, por edhe partnerët tonë kanë raport me Forcën e Sigurisë Kosovës. Unë vlerësoj që FSK-ja është duke shpaguar me punë dhe angazhim të jashtëzakonshëm gjithë këtë besim që e kanë partnerët, dhe do të vazhdojmë normalisht që ta tregojmë jo vetëm para qytetarëve tonë, por para gjithë botës, që ne spori thash më herët e kemi merituar lirinë, dhe së dyti jemi një shtet që krahas vendeve tjera do të kontribuojmë për paqen dhe sigurinë në Evropë.